Miroslav Lajçak e Gabriel Escobar sërish me mision të madh diplomatik. I dërguari posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi dhe emisari amerikan për Ballkanin Perëndimor, të hënën e të martën së pari në Prishtinë e pastaj në Beograd do mundohen që të zgjejnë zgjidhje për krizën më të re në veri të Kosovës. They are going to follow up on the European. Ata shkojnë për të vazhduar punën në zbatimin e thirrjeve evropiane dhe amerikane për Kosovën dhe Serbinë, që të ulin menjëherë tensionet dhe të ndërmarrin hapa për zgjidhje të qëndrueshme. E platforma për këtë zgjidhje të qëndrueshme është gjithsesi në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Nga Brukseli bën me dije se janë gati të thrasin takim mes liderëve të të dyja vendeve ballkanike sapo ata të pajtohen e për këtë të plotësohen kushtet. E duket se bloku me 27 vende antare i kushton fort rëndësi misionit të emisarit të tyre. Ato e pret për raportim shefi ti, kryediplomati Josep Borrell. Pasi që të kthehet nga vizita, Lajçak do t'i raportoj përfaqësuesit të lartë, i cili pastaj do të raportoj të vendet antare, dhe ato do të vendosin hapat e radhës. Vet Borrell ka paralajmëruar pasoja serioze për palët nëse dështojnë të plotësojnë tre kushtet e BE-së. Ato janë zgjedhje të menjëhershme në komuna Zveçan, Zubin Potok, Leposavec, Mitrovica, Veri, sigurimi pjesëmarrjes së serbëve në këtë proces e nisja menjëhershme e krijimit të bashkësisë së komunave me shumicë serbe.